بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا ضان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. فلندريم تكون غتم الله سبحانه وتعالى مشير الله جوم بيامير تون محمد صلى الله عليه وسلم بشوك تتير ذنب تجيث مسلمان. كثون في غمير صلى الله عليه وسلم من حديث تسلنا ترسوتان أنس بن مالك رضي الله عنه نشوك في غمير صلى الله عليه وسلم قال كثون قال النبي صلى الله عليه وسلم سفي غمير صلى الله عليه وسلم كثون إن عظيم الجزاء مع عظيم البلاء. Vërtet, shpërblimi i madh vjen pas sprovës madhe. Shpërblimi i madh vjen pas sprovës madhe. Wa inna Allah ta'ala, dhe se Allah subhanu wa ta'ala i madhrishëm, i dha ahabba qawmen, kure don dikon prej njerëzve, ose prej popujve, i betelahum, i sprovon ata, thema në rodeje, aj që pajtohet me sprovën që Allah subhanu wa ta'ala e ka quhe, felehur rida, ma ato ka më koni knoqër Allah subhanu wa ta'ala, o më nësëkhita, aj që mërzitet, që i dhnohet, me sprovën që ja ka dhonë Allah subhanu wa ta'ala, felehur sukht, edhe me ta, është i dhnum Allahu subhanahu wa ta'ala. Këtë hadith e transmeton Ibn Majah dhe Tirmidhiu, hadithi është i vërtet. Përkthimi i hadithit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dinë se shpërblimet e mëdha mrihen vetëm atëre kur ka bela, sprova të shumta. Dhe Allahu kur e don një person e sprovon shumë, ose kur e don ndonjë popull e sprovon atë popull shumë. Ai që pajtohet e pranon sprovën që e ka quajtur Allahu subhanahu wa taala, ai është i kënaqur me të, edhe pse ajo është e vështirë për të, është e rëndë. Allahu subhanahu wa taala ka më pajtuar me këtë, ka më kënaqur me të se kjo është pajtuar me caktimin e Allahut. Ai që nuk pajtohet me caktimin e Allahut, me sprovën e Allahut, Allahu subhanahu wa taala nuk është i kënaqur me ta, është i rënë me ta. Në këtë hadith ka disa mësime. Mësimi i parë është se nuk ka mundësi më arrit shpërblimin ditën e Kiametit lehtë. Në xheneti Allahu subhanahu wa taala thotë pejgamberi alayhi salatu wasalam hadith ela inna silatullahi al-ghali. Artikulli xheneti Allahu subhanahu wa taala që ka qitë në pazar njerëzve me ble, kush donë me ble xhenetin, është i shtrejt, nuk është i thjesht, nuk është i let. Për to Allah subhanu tala ka thonë në Kur'an, inna Allah është tëra minë el muminine, e mualehum wa anfusehum bi enne lehum el gjenne. Vetëm besimtar të vërtet kanë hinë trektime Allah subhanu tala me ble xhenetin, e qmimin që ja ka qitë Allah subhanu wa ta'ala gjennetit të këbesimtartë është mi adhon pasunit e tyne, besimtartë Allah të dhe jetat e tyre. Inë Allah është dhara minë el mu'minin, Allah ka ble pe i muslimanve, e muale hum o anfuse hum, pasunit e tyre dhe shpirtat e tyre, bi enne lehum ul gjenne, se javka shqit gjennetin e javka mor jetat e pasunit. Atëre qmimi i gjennetit është me dhon njeri, robi, me dhon dynjon e vetë, qka e posedon, edhe në fund me dhon jetën e vetë për me fitu e gjenetin e Allahu subhanu wa ta'ala. Dhe kjo është kuptimi i ajetit në cilin Allahu subhanu wa ta'ala tha, kul inna salati wa nusuki wa mahjaja wa mamati lillahi rabbil alemin. Thua e Muhammed njerëzve se namazi e agjërimi, e zeqati, e haqje, e ibadetet të gjitha,
E jeta jonë e vdekja jonë du të më konë lillahi rabbil alemin për i zatë zotit për Allah subhanu ta'ala nëse të dëshiroj me fitu e gjennetin. Inë ajdha me lëgjeza se shpërblimi i madh ma ajdha mil bela vjen pas belave të më dha, pas vështërsive të më dha. Dhe sa do që vështërsuhen ose sa do që sprovohet njeri ju, qa që ma te përka shpërblim të Allah subhanu ta'ala. Ka thonë Allah në Kur'an, Ola në bluan në kumbi shej, gjithë se si kom ju sprovu e juve me diqka. Pa tjetër, gjithë se si di prej neve, kom ju sprovu. Në jetet e tjera, ka thonë Allah subhanu wa ta'ala, a kini menua me hinë gjennet, a hasibtu me në të dhullu lë gjenne, mos më doli me hinë gjennet, o lemma ja alemillahu sabirin e minkum, e mos me po, Allah se kush është durimtar për juve. Në më thonë, nuk ka mundësi me hije në gjennet, dere sa nuk sprovosh në këtë dynjo. Ska mundësi, s'hin në gjennet, aj që nuk sprovu. Nuk ka për i banorve të gjennetit, njerës që kanë jetu në këtë dynjo rahat. Ska. Ata që kanë jetu në këtë dynjo pas prova, ata që kanë jetu në këtë dynjo pa probleme, ata nuk janë banorët e gjennetit. Banorët e gjennetit janë ata që kanë jetu në këtë dynjo me vështërsi. Thëtë Allah subhanu wa ta'ala, o le neblu o ne kumbi shej. Na do t'ju sprovojmë gjithësësi. Por se sprovat dhe ti në ndryshme. Minel khauf me luftra, o lë gjuho me varfri, o lë anfus me smundje në trupat e juve, o të themarat e me vdekjet fmive t'juve. Thënë këtër, sprovat kryesore që Allah subhanu wa ta'ala i ka përmenë se kam i afqu muslimatë. ولا نبلو أنكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات نبدو تيسبروفوهم تد الله جسسي أوسد دو تيسبروفوهم من لفترة تندرشمة أوسد دو تيسبروفوهم من ورفري أوسد دو تيسبروفوهم من باكسيم تباسوريس أوسد دو تيسبروفوهم من سمود ينشندت تيوايا أوسد دو تيسبروفوهم من vdekjen e vladve t'ju, fmive t'ju, do t'i marim ata. O beshe e sabirin, e përgëzoj ata cilët janë durimtar, e ledhine ila asabet hum musibet hum kalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ata besimtar e durimtar janë, ata të cilëve kër ndodh diçka nga këto sprova që përmenden, kër sprovohen me vdekjet e fmive t'ynve, ose kër sprovohen me smundje në trupat e tyre, ose kur sprovohen me humin e pasunis që e kanë posedu, ose kur sprovohen me uri, ose kur sprovohen me luftat të ndryshme, kalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Në këtoj në shka u bo, shka nga gjithë neve, a fu, shka i kumë bo, zotë të në që më ka dënurë, ose s'ka me ty e gjatë qëtër, veç me di se ti shka i kumë bo Allah, ti Allah su li banë kur gjenjë. As kërkush pe i krijes, ame nuk ka mundësi me i bo Allah su të në të në të shka. Wala yadli mora buke ahada, asë Allah nuk i bon zulum padresi kërkuna, nëse të ka godit Allah me diqka, i ke pas faje ti, e ke meritu. Qka do që i godet njerëzit, qëfar do sprove që nga godet neve, femin e në fusikum, thotë Allah është prej të metave t'juve, prej gjënove t'juve. O jafan këthir, e për shumë gjënove tjera, Allah subhanu tala ju falë, nuk ju mërë në konsiderat hish, përshkak se aja është i më shirë shumë, është më katë fajnës. Por se, robi ka më sprovu gjithësësi. Me diqka për asaj që ju përmend, atojnë për qështive kryesore, ose me diqka tjetër që nuk është përmend në këte, e që është përmend ajet e tjera, ose në hadith e tjera. I në adhvi me lëgjeza, e duhet me ditë robi se sa aja që sprovuat shumë, me sprova trona, ma hidhe mil bela, mas këtina sprovimi tronë, ka me marë shpërblim të madhë të Allahu subhanu wa ta'ala. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë hadith, nëse robit besimtar të hes rrugës një therë i hinkon, jo me i dek e vlati, se ajo është sprove madhe. Jo me usmue, se është sprove madhe tjera, po veç të hes rrugës, e ka hi një therë në konë. Ka pasapër, ka thonë shka me bom, ka ndodhë, thot pegameri a.s. për këta robë i ka më marë shpërblim. Në hadithi tjetër, thot pegameri a.s. jëmë qudit me qështin e besimtarve.
Ka ardhë interesant me çështën e muslimanëve. Nëse ata i sprovon Allahu subhanahu wa taala me diçka keq, ata bëjnë sabër, për këto kanë shpërblim. Nëse Allahu ju çon diçka mirë, ata falenderojnë Allahun, apo kanë shpërblim. Që do të thonë se nëse robi i nënshtrohet Allahu subhanahu wa taala, gjithsesi në gjendje ka më mosh shpërblim. I ndodhe atina mirë, a i ndodhe keq, ka më mosh shpërblim ditën e kiametit. Gjithçka që sillet rreth ti. Nëse ndodh mirë, e falenderon Allahu subhanahu wa taala për të ka shpërblim. Nëse ndodh vështirë, sprovohet, bën sabër te Allahu subhanahu wa taala dhe për të ka më mosh shpërblim. Dhe nga kjo shumë të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam janë gëzuar kur janë sprovuar, kur kanë pas vështirësi, e janë mërzit kur kanë qenë rahat që kanë ndodhur kur gjë. Sa që kanë ndodhur, nëse ka kaluar një muaj të shumë të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, një muaj vetëm, dhe këtyve nuk i ka ndodhur asnjë fatkeqësi, janë mërzit për vetët e veta. Shka u më neve që s'na ndodhur asnjë fatkeqësi? Nuk na sprovon Allahu subhanahu wa taala. Pse? Nga se nëse një rob nuk i ka ndodhur ose nuk i ndodh një jetë kur gjë e keqe, ata Allahu subhanahu wa taala është prej shenjave se e kanë zjerë për rahmetit vetë. E kalon këtë dynjo në tjetën se s'ka hise a i lirë në ahiret. Nëse Allahu subhanahu wa taala nuk sprovon, Allahu nuk është u mirë me ty. Të kalon, smiret me ty Allahu subhanahu wa taala. Kul te me te u kalila, dhe të Allahu thuaj, atinve që nuk janë besimtar e nuk i sprovon Allahu në dynjo, te me te u kalila, ne jetojnë pak në këtë dynjo, inë në kemin ashabin narë, se në fund ka vëtë të quë, Allahu subhanahu wa taala në gjehennem. Wa inna Allah ta'ala, dhe të pejgamberi alayhi salatu wasalam, dhe Allah subhanahu wa ta'ala, idha ahabba qawman, kur e don një popull, ibtalahum, i sprovon ata. Inna Allah ta'ala, idha ahabba qawman, ibtalahum, kur Allah subhanahu wa ta'ala e don një popull, ata sprovon. Dhe në sytë tonë, kur të sprovon Allahu dikon, thujmë ko kanë pupu i të këqi. Ama të Allahu subhanu wa ta'ala është ndryshe. Të Allahu subhanu wa ta'ala, ata të cilët i donë Allahu subhanu wa ta'ala i sprovon, ata të cilët nuk i donë Allahu subhanu wa ta'ala nuk i sprovon. Femen rodi, e kush pajtohet me sprovën që ka qëllë Allahu, e rrëdo, felehur rrëdo, edhe Allahu subhanu wa ta'ala është i knaqër me te. O mën sëkhita felehu sëkht, aj që mërzitet, aj që spajtohet me caktimin e Allahu subhanu ta'ala, Allahu subhanu ta'ala është i dhënë me te. Dhe që është janë fundin e hadithit është dy lloj. Allahu subhanu ta'ala, popujt ose njerës t'i ka dy lloj. Popujt e njerës që i dënë, e popujt e njerës që nuk i dënë. Ata që i dënë janë ata cilët janë besimtarë në Allahu subhanu ta'ala, ata që nuk i donë janë